Zonja Bonici, se keni pritur ftesë e Partisë Demokratike për të çuar listën e kandidatëve për deputet në qarkun e Shkodrës? Rrallë të parë, faleminderit për intervistën. Do të sqaroj që Partia Demokratike në vitin 2020 filloi një procedurë të re, një risi në përzgjedhjen e kandidaturave për përfaqësim politik. Unë kam qenë një nga personat në listën e përzgjedhur nga antarësia dhe jam votuar nga antarësia. Në vim me miratimin e kryesisë PD-s dhe këshillit kombëtar, unë jam caktuar në listën e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim për qarkun e Shkodrës. E keni pritur një vendim të tillë për të qenë, po them, në zonën e sigurt? Nuk e kam prit, me thënë drejtën, ishte një surprizë për mu, por njëhem shumë e vlerësume dhe për më tepër edhe njëj një përgjegjësi shumë të madhe në drejtim të gjithë bashkëqytetarëve të mi shkodran për këtë detyrë që më është besu. Cili është një komunikimi i parë me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Basha, pasi jeni njohur me listën? Ishim në Durrës, në momentin kur u paraqit programi për gratë, atje kam qenë e ftuar krahas me shumë gratë të tjera, të cilat ishin përfaqësuese ose në vendet e para të listës për deputet të gjithë qarqeve të Shqipërisë. Aty ka qenë edhe takimi i parë që kam pasur me kryetaren Basha. Duke referuar eksperiencës tuaj në drejtimin e bashkisë së Shkodrës, cilat janë problemet me të cilat përballet sot Shkodra dhe sa do të arrijë që në anë programit Partisë Demokratike, por edhe në zyrën tuaj në Parlamentin Shqiptar, kjo hendek problematikave apo dhe mungesë investimeve nga ana e qeverisë do të jetë ndryshe me çansen me Partinë Demokratike? Problemi më i madh i Shqipërisë sot është problemi ekonomik. Gjendja ekonomike e gjithë familjeve shqiptare dhe i bizneseve shqiptare është një kolaps të përgjithshëm. Me thënë të drejtën, këto 8 vjetë shqiptarët kanë hangër të gjithë kursimet që kanë pas të vendosur në para vitit 2013 dhe asnjëni prej tyre nuk ka arritur që të krijojë një farë kursimi të mëdhenjshëm për ditë të vështira në jetën e tij. Kjo ka ndodhur jo vetëm për familjet shqiptare, shkodrane në veçanti, por ka ndodhur me biznesin. Rritja taksave të vazhdueshme, rritja kontributeve sigurime shoqënore, rritja pagës minimale me vendim qeverie në një kohë që nuk shoqërohet me rritjen ekonomike të biznesit, ka bërë që të ardhurat e biznesit të ulen shumë dhe unë do të flas më shumë për biznesin e vogël, i cili është si më thanë shtylla konakut e një ekonomie vendase dhe ky biznes ka arë gjithmonë në ndëkurje, jo vetëm nga mungesa e konsumit, por edhe nga konkurenca panëshme, pa edhe nga konkurenca e panëshme e supermarketeve, e oligarkëve të cilë kanë kriju rrjete zinxhirë që i kundër vihen biznesit vogël që punojnë. Kjo është një politikë kundër biznesit vogël dhe ka arritur që të mbyllen shumë dyqane që i kena afro shtëpive. Këto ditë që jena duke dalë në teren dhe jena të prejtë me dorë jo vetëm familjet, por edhe bizneset, më kam vure dhe më ka bërë një përshtypje shumë të madhe në tregun e Zdravës ditën e diellë. Në një kohë që para shumë viteve tregu i ditët e diela ka pas një fluks të madh qytetarësh, ne i kena përcjell komplet tregun dhe mund shifshe 3-4 qytetarë që ishin duke ble. Kjo ishin mund ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme, kjo mungesë e konsumit, kjo mosbesim që ka njerëzit dhe për aq më tepër, nëse do të flasim edhe për gratë ka një tendencë gjithmonë që nëse futesh një dyqan, nuk dalin pa diçka prej atij dyqan, por shof një tkurrje dhe një largësi prej dyqaneve, vetëm ajo që është një gjë e domosdoshme.
Dhe kjo të mos doshme kuptohet që është vetëm janë ushimet, është shporta ushimore. Por edhe këtu du të thamë që gadi 60% ose ma shumë e tardunave të familjeve shkojnë vetëm për shportin ushimore. Dhe çmimet kanë ardhë gjithnjë në rritje duke mos u kompensuar ose duke mos u shoqënuar me rritjen e të ardhurave në familje. Prandaj problemet ekonomike janë gjaja më kryesore që shqetësojnë të gjithë popullsin. Përveç asaj, unë do të them edhe për Shkodrën që është e lënën mas dore të 8 vjet dhe nuk ka asnjë investim nga qeveria. Pra Bashkia Shkodrës sa shkavertiz vetë me parat e veta duke realizuar bile një mënyrë duke ekonomizuar këto pare dhe duke bërë çështë shumë për të vënë në shërbim të popullit jo vetëm për shërbime publike, por edhe për infrastrukturë. Nëse na do të jemi të ndërgjeshëm që i gjithë populli shkodran kur blen ka pagu të vëshën. Në çdo artikull që shitet është pagu të vëshëja. Kjo të vëshë ku i ka shku gjithë populli shkodran i cili ka kontribu si gjithë qytetet e si gjithë banorët e qyteteve të Shqipërisë. Dhe asnjë nga ky lek nuk i është kthyr në investime popullit shkodran. Pra kjo është një politikë që është mjek kundër popullit të Shkodrës dhe përgjatë gjithë këtyre viteve. Mungesa këtyre investimeve e paraqet kryeministri edhe kur vjen në Shkodër mulohet me emulu me batuta, por asnjëherë duke thënë të vërtetën pse u ndoq kjo politik ndaj popullit shkodran. Gjatë që në kuptohet se gjithmonë dihet që tendencat e popullit shkodran janë të djathta. Por paktën do të thotë fushat elektorale kandidatët dhe smajtës po thonë që mandati i tretë qeverisës do të jetë për Shkodrën. Keni një koment? Unë nuk besoj se populli shkodran është kaq naiv sa që të besojnë këto rrena të vazhdueshme që po thohen jo vetëm në Shkodër. Kryeministri shkon edhe në Elbasan, shkon edhe në Vlorë, shkon edhe në Durrës dhe secili prej këtyre qyteteve i thotë ky katërvjeçar do të jetë për qytetin tuaj. Dhe mund duket një farsë ose një fushatë elektorale e pa vërtet dhe një kote tjilë atëra i duhet vinë në Shkodër, se me këtë thanje që i thotë se 4 vjetë, këj 4 vjeqarë do tjetë për Shkodër, dhe më thanë që këto 8 vjetë ja ka hangër haku në Shkodërës, dhe aje pranën këte me gojën e vetë, atëra i duhet vinë në Shkodër, ti kërkoj falje qytetit të Shkodërës, banorve të Shkodërës, për këte mungesë investimesh që ja është ba, për këtë mos barazi në shpërndarje në fondeve. Por, unë nuk mendoj se populli shkodran mundet me besu një gjatë e tillë e cila nuk ka ndodhur jo vetëm këtë 8 vjeçar, por sa herë që është ka kënë qeverisje Partia Socialiste. Kam edhe një pyetje si personale, duke referuar mbi emrit tuaj, dhe ndoshta për shumë kënd ka zgjallur kurrezi lidhja juaj me kardinalin e parë shqiptar. Cila është lidhja juaj që keni me këtë emër të madh? Jo vetëm për popullin shqiptar, por për veçan për klerin katolik. Unë rrjedh nga familja Kolishi, një familje me tradita patriotike, intelektuale. Kardinali i parë shqiptar Mikel Kolici ka kanë kushëri i papstem, pra një afër mi familjes, dhe unë njehem krenare për gjithë prejardhjen teme dhe për gjithë familjen teme. Duhet shtoj që edhe kontributi jem në fushën ekonomike, është ai pallan edhe një hap, kam ecë në gjurmët e të parëve për të dhënë një kontribut për të mirën e vendit. Keni edhe një mesazh për Shkodranin duke referuar 25 prill? Mesazhi është që të shkojmë sa më shumë për të votuar me datën 25 prill. Dhe votimi tjetë për ndryshimin e Shqipërisë. Vota tjepet për Partinë Demokratike dhe Aleancën për ndryshim. Si e vetëmja rrugë dhe vetëmja zgjedhje për ndryshimin e madh që duhet i bëjë Shqipërisë.
Në qovë se ne do të shkojmë në kena rrugën drejt integrimit europian, ne duhet pa tjetër të bëjmë ndryshimin, sepse në këto 8 vjetë, ne qëndruam në vend dhe nuk ecëm përpara drejt integrimit. Përkundrazi, ne na vendosën 15 kushte për plotësim, gjë që ishte një pengesë jashtëzakonshme për Shqipërinë, për hapjen e negociatave, për fillimin e procesit në integrimin europian. Pra ne unë i baj thirrje, me qenë se ardhmja e Shqipërisë është në integrimin europian, dhe gjithë shqiptarët kërkojnë integrimin europian, duhet pa tjetër të votojmë numrin 9, Partinë Demokratike dhe Aleancën për Ndryshim, për të votu ndryshimin për gjithë Shqipërinë.